Po kthehemi ja Batman i loj shumë të lezeshme shipe me një loj që thirrët Evergreen Mountain Life Simulator, që është jeta e kodrave apo jeta e malit shipe që që thirrim na. Thjesht jena një person që jetojna në mal edhe duesh me kështu që shme bjetu në mal, për shembull me marr resources, me marr drun, gjona që na nevojitën për me mbjetu. Do më thonë, nuk është një loj që kanë punu shumë, po menej me një budget madhe, dhe kështu. As nuk mund me thonë që është një loj indie game, adhen një loj e budgetit vogël. Adhen mu më ka pëlqyer shipe, thjesht veshë kum kishur njëherë në fillim që shon. Po shkojna bashkë me ju shipe. Nuk e di, më shumë s'kum lojt. Domethënë e poshtë tash hajde ta bëj. Okej, okay, çka është loja shipe? Domethënë këtu i kena që po na kallëzon për që kena ni sakic, ni çekiç edhe ni pikex për me shumë me thë gurzi. Peqesëm shipe që tu sakicën, që tu peqes mi hamerin, edhe këtu pikiksin. Po më thot shipe me marë sakicën edhe po thot me i prej drunt, me i marë 5 loga. Atër shipe, oke, që kjo është kjarëja ma, muj me vëzit, bese që muj nashta me vëzit. Atër për e prej na qëton. Oh, se interesant e prej ka. Oh, o, sa fort, që shpëshia të ronë tokë, shqipëm duket. Që shpëshia të kom prej shumë mirë, që ka në qëfar detaje të drunin sa i lezeqëm. Ta është mdoko duhet me qa dhe njerë, për me i qitë që ata logat, okej. Okay. A jam mune vetë në këtë mala, mune të me posë në jari. Okej, okay, bese që jam vetë për momentin. Vëshpak, duhet mi marë 5 loga. I për momentin i kena 4, edhe një drun për duka me prej. Ajde që tonë. Sa fort e prej ka shipe kështu këne. Tja bojna edhe këti njajt. Ta prejna. Edhe ej, o shte mo doke shipe se tik. O, oh, që ka prole. O, oh, o oh! Oh my god. O, oh, kjarret, mo mëse po mi ro kjarret. Oh my god. Ti marrëm shipe prop që ta drunt. Edhe tash po më thot që me i bo plenka. Plenka që pe bon do këtë që qështu, dhe më thonë do të edhe njerë me e godit këto. Edhe pasaj bon plenka. Dhe më thonë 10 plenka. Ashtë që pe thjesht që pe në kalëzën tisk i fillimit lojës, adin. Por me mujtë me kuptu paka shumë se që ishën është loja. Dhe më thonë, o që ka prole, o zëtë sa i lezeqem. Nuk e di shqipe smuj me mytë njerës e gjuna. I kina shipe që ata që na tha loja. Dhe me thonë mision jo kry po thot. Po thot ka ro energjia po që i bjen. Shipe tash lëvizish ma shpejt. Shka po thot në fshat edhe hat diçka. Dhe me thonë që shtu mund është me qit mapën që se duen po thot pare. Mund është me qit dru edhe po. Ok, mund është po thot me i qit këtu senet e tua. Ah, dhe me thonë që ta drun shipe. Muj me i qitë për shemë këtu. Vesh pak, a muj i kretë drunt për njëherë me i qitë. Të me thonë njëherë për i qesë që ta, që shpëshjet kjo të plenke si sikur djath. Të me thonë vesh që ka që për nëzajnë ka për momentin, tira ti kam shqipe une më ndokët në qëndë. Shikane mërë për muj isha kjarën me eshty. Qyre? Qka? Të në këtë kjarë për muj me loviza? Oh my god, okej okay, shqipe. Oh, zët. Do me thonë najna qëtu shqipe në mal. Po shkojna pro të më shpak. Ti i po mjerë kjarët. Okej okay. Po shkojna të pusht. O! Oh, që dhelpna, që dhelpna shqipe. O! Oh! E ku më rok dhelpnën, shikane sa i shpejt dhelpna o vlo. Dhelpna dinake. Në shpak, do me thonë duhet në djallët me shku, por me shku me i shqit në do këtë këta drunt. A më njerë duhet shqipe me ongër buk në do këtë. A më në qëka që ati ta shqyrë me qysh po shqit të njerë. Do me thonë që tu është për me mush kërën me benzin, apo? A më në benzin njerës... A, ku shonë ke femna? Në shpak, se një femën ku ka qëtu. Aha, kje femna po ta merë ka kjerën, dhe me thonë ko ka si Mary Monk. Nuk e di ku e qënë kje kjerën tem, po nështë omë nëse mjetë në ikun. E, finë të kjo, kje ma bjenë qëtu nështë. O, duhet me shku me hongër në i senë i shipe.
duhet me shku me hongër në i sen se gati shka blej buk po thot. Ha, që tu i poskëm senet, ha? Që ku poska buk? Atër ta blej një buk që i pepro. Jo, nuk e blej ta. Që e mëre ushimi. Unë e jem të blej ushimin. Shpak, pse nuk po mbon me blej ushim shipe? Food, unë e pe blej bukën, për nuk e di pse s'on të bon. Ose më zdut me i shitu në këta senet e mi, ha? Aaaa, mdo këtë s'kun pos paro i shipe, vetëm pak. Që, tash e blejta. Se s'pos na pos pare. Okej, për duka dhe pak me hunger, pra, sepse nuk jem full. Ti blej që ta dy tomatet. O, buka ma e mira ku ka shipe. Buka për në rrit ka energjin full. Okej. Return to your building area. Shka të venyt po thot ku ndërton. To building area. Dhe me thonë, aha. Më këthu shipe të qaj veni, ku jem kon. Ndoko shipe kena me e maru shpin ton, adin. Ta shkojmë edhe ta shkojmë qka pon to shipe. Shkojnë apro qatin alt. Ku ke janë parës, adin. Se shumë një veni i lezeqëm. A e na mirë të shku mërë, ndo këtë po. Êsh pak. A jo, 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 shpia jeme apëshe. E bona një gabim, shpia jeme po ka qike rruga vogël. Qe, qishto. Kesh të shku tjetër konune. Që ta paketa të poska ndosh me jek pi kjarë të ne. Me i vendos tjetër kun. Ku rruk i kjarë mërë qa u nalë qëto. E kum rruk me një vend që shboni, gup, gup. Ta shumë shipe këtu që a kena me bo, o? O! Oh my god, sa interesant, po urzoj ka. Mission completed. Shopping time. You have completed the tutorial. Now it's time for you to continue your life in the Wally. This small piece of land is yours. Start your journey building your first shelter here. Që kjo veni po thot të është të yti shipe, për ta shetu tjeti mund është me ndërtu po thot që tu një shpi tonën. With the hammer equipped, press F key to open the building menu, then select the building... Okay. Po thot, munësh edhe me blit tuk atjera, po thot, me nëj vend tjetër. Amo, për momentin, shipe une po duka me mor. Të me thonë që tu e pos na mobiljet, këtu e kena, të me thonë, kulmja. Jo, shkollot. Që tu e kena murin, ha? Amo për murë për duka shipe me bon drun. Oke, ajde shipe pi prejna do drun. Edhe për duka gurzi. Njerë shipe ta marojna një shpi. Oke. Vetëm pak shipe. Se nuk ku ka dhe shumë e shtirë ke luja. Ku ka shumë e letë. Shumë e lezeshme ku ka. Adin. Qëto që ti bojna njerë qëtu. Po më pëlqen shipe kje loja që përna jep njëve këtë pikeksin vetë. Tani mujna shipe këtë gurin me thëj. E kur ta thëjna këto, na jep gurzi njëve, që? Më thonë mujna këtë që ta gurzit me i morë. Super. Të më thonë edhe njerë ta këshyri për me mujt me maru shpin. Aha, të më thonë për mujshna ose me gurzi ose me drun me maru shpin. Aj me gurzi shipe është ma mirë se gurin është ma i forë si druni, po... Ah, që sa interesant po u bojnë ka shipe. Shikane. Shumë bukur po u bojnë ka. Okej, atër shipe une pimarë, pro do drunë e do kësi. Vesh pak, drunë a duhet, ta mon drua plenka. Okej, plenka po duka, dhe me thonë, sa ma shumë plenka, okej. Atër shipe, sa ma shumë plenka ton shte mundër. A mo dhe pon pëlqe ka shipe ke loja që shumë shpejt po i... Po i prej ka këta, dhe me thonë për mi marë plenka. Da din jo për shumë shumë mu vënu dhej sa ti banë ani. Mirë po. Ja bojna që shtu, ajde edhe që kjo i modhe. Pesej shqipe që mujna dhe me blej naj arm në këtu. Për me mytë që ta ka prullat. Okej, ti prejna shqipe që tu. Edhe... Ja bojnë ata shishtu.
Tash, vetëm njerë po duka me rrugë edhe po taj e plinkin, ha? Okej, okay, ade që ton? Jo, e ku marrë qatë drunin kështu komplet e ku marrë. Ajt nash se s'ka lidhe. Për një drun që e marrë që është s'ka lidhe se komplet kësi tjerë. Valla shqipe ku ka loja addiktive, aden të shysh tërheqës, e? Aden, njerë në fillim u dokë si pali dhe jamo tash e ka njësë me min qef, aden. Qyre kaprolle që shpom këshirë? Qyre kaprolle? Kaprolle në shqipe më dokët nuk mund është me myt me sakit se kjo i ka, aden. A përshe, so në mund është me në zonë të kur këto. Këto duhet me vro me dishka dhe pastaj në është ta mujna mja hongër mishin, aden. A, qa të dhejlp nën me mujtë, a. Qa ja dhejlp në shqipe ko gja për na nërvëzën, a. Okej, okay, full shqipe e pos në këtë qonëtën. U, pos kanë dosh me blia lo buku në shqipe, se që goti uria është për me më këshu, okej. Okay. Atër shqipe ta marrujna. Okej, okay, kjo është foundation, dhe me thonë temeli. Është pak, dhe me thonë, kjo është temeli. Temeli në shqipe po e shtrej me gurzi. Build. Not enough. Ah, që? Oh, që mërë sa interesan në shqipe? Oh my god, vish pak. Sa shpejt po shkoj kanë gurzit. Amo nuk besoj që e kumë botë mirë. Vish pak. Këtu është dhe me thonë muri. Shpak, dhe me thonë stone floor. Wood wall. Aha, vetëm me gurzë shqipe po kryoj ka temeli, aden? A përshe, dhe me thonë, duhet sa ma shumë gurzë me marë. I marë mi prada që ta. Po du shqipe unë tash pra me kryu e onash me kësi, dhe me thonë me kësi. Me drosa. Që shtu pja bojna. Pastaj që shtu. Pja bojna edhe nalt. Qështu. Qështu. Që sa bukur. Që sa bukur shqipe. Anto bon. Dhe me thonë. Së përdi shqipe a me bojnë shumë të madhe. Po nuk me bojnë shumë të madhe. Pas të vogël së me bojnë. Pja bojna. Vesh pak a më shmirë. A du të pak. Ah, ja pak ma po është. Ah, që kje keqë më ka dalë. Që kjo keqë më ka do se veni s'ko ka i drejt shqipe këtu, shikane. Me dosh me prish po t'jep ka plen ka tapet, a o sa furt. Ani edhe këto pe prish i praja dhe pi marrë gurzit edhe njerë. Adi se dyqysh nuk më pëlqe shqipe kja që është bo. Super. Ta me thonë si që shtu po kam qef me maru shqipe. Ate pra. Kjo është woods wall small, a kjo pak ma jull, a. Ani atër mësë, jo asë, oke, okay, që tonë që shtu. Tash është bot drejt shqipe. Tash është bot drejt. Qështu. Qështu. A, s'kam materiale po dhe. Oke, atër shqipe pështu videon dhe sa ti bëj dhe drun edhe dhe gurzi, oke? Oke, full oke na. Dhe me thonë shqipe së në mëjna një kur gjo me bon. Qështu tha shqipe, na aq ma shumë që bëjmë drun, mëjna me shku me i shqit drun, pas taj mëjna me ble arm, apo nashta na i kerë tri, apo dhe shka. Onë shtje shqipe një loj me qysh është në mal, apo këptane, qysh me mbjetu në mal. Okej, okay, atër pra, unë është i pe pjabajnë që shtu njerë, se dija është mirë, që është jem të e një shpinë mirë, po në kalëzën e qysh pjot dukët. Êshtë pak, pëse s'po, a, okej, okay, super. Do me thonë që shtu qysh është, ta është pi që tu, po kam qef me e bon drejt shqipe dhe që tu. Edhe, jo, vesh pak, që tu shqipe po kam qef me e bon një derë, pastaj shqipe ja kryaj temelin, ose mësën shmirë njerë tash me vendus temelin. Amo temeli shqipe dyqysh shumë interesant këtu. Dyqysh s'po di shqipe qysh me thonë që temeli. Okej, okay, këta e në shtyllat për me mujt me mojt katën e dyta. Këtu e kena dritarët. Wood wall, small. Okej, okay, dhe me thonë shqipe vesh që kjo është për temelin. Për temelin. Adin shumë dyqysh s'po di a është mirë. Qysh po thoni shqipe ju? Amo nuk po s'ka me drun. S'un po mu i ke me drun me e maru, adin.
Ok, tash po duka ma shumë gurzi. Ok, ata shqipe pra për shtu video në desa të bëjt do gurzi pra, ok? Ok, do më thonë shqipe ja ka njës edhe mund të ru. Po gjatë do gurzi shqipe i ku mor. Do më thonë shqipe kam maksimum, shikane. A pëshe? Ne se mu edhe do... Ok, s'po mu shatu me i vendos. Shikane shqipe sa të ru. Jo, bëjnë unë, që shtu kur po ejtë s'ka jërë, po më duke si loj horror, shqipe. Aden, oh, sa teru, bon. Oh my god, që kjarin dhejst e kam. Oh my god, shqipe. Vesh paka, muj me punu, oke, vesh paka, e kam një ide, shqipe. Që tu i qita drun, shqipe, që i kun pos. Ideja jeme, shqipe, ke, për me bon që shtu drit. A, shqipe, s'ko. Ta ullon të shqipe edhe notën, për nëmë, kështu që, a pëshe qëfar punëtor jam, edhe notën. Ua që shpo mi merë sytë, oke, atër shqipe pra ta shojmë kasa, të me thonë, tit gurzi po mi merë për një kësime, po ma. A më kogja shumë po me, o, një ren po ta merë. Të me thonë, një, dy, tre, kotër, pensë, pensë ren, a? Pasha fa majlën, e. Pasha një ren. Oke, që tu sëm për vendusë, po mërë vendusë, a? O, vlo, pa unë shpa tjetër me vendusë unë këton temelin, a? Po në mund edhe që tu me fjet. A ma pet me këton shumë a bukur aden me ecës që janë gurëzit drejt. Aden s'po di shipe. Ta shumë edhe sa rena i kam edhe dy, o edhe dy rena, vesh pak, do me thonë. A pëshe këtu s'po mujke, këtu vetëm nalt, ma nalt po del. A shipe qa u bon tash. Do me thonë shikane, që ose une du me vendos që tu po bon të nalt kjo. Vesh pak. Po pse këta gurëzi s'po vendosën tuk, pa tjetër shqipe po duka nalt mu konë, shikane. A pëshe? Ashtu po bonët shumë nalt, që përshamull unë e muj shumë përpjet këto me bonë. Shikane. Unë e muj që kaq këto me bonë, adhe po nuk ja vlej në vlo, nuk pja vlej ka. Ecë mërë prishe ketë. Prishe ketë, edhe mjep gurëzit. Mjep gurëzit krejt, qa është to? Ja be, pa ju mos o mashtrani mu. Qa është to? Edhe ti? Qa është to? Shqyqyr që po mjep gurëzit. Shqyqyr shqipe që po mjep gurëzit se... Me bo mos me midhon gurëzit. Kush mundet me i bon tën këta gurëzit, ja pet. Mirë, ta shë sa gurëzit i kam oki edhe tre për full. Ta me thonë që tu janë disa. Edhe janë full. Ata shqipe gurëzit po i qesë që tu të këta drunt. Të me thonë, ku ku vlos, qëfar tërri, nuk e di shqipe që është flejnët këtu. A më unë menej shqipe që du të menej shpin për me flejnët. A për kuptani? E unë e s'kam që është menej se alo kërkun s'jam, sa i përket shpis. S'jam të dit atë shka me bon o burë këtu. A i për thonë, e di shka du të me bon, vëshpak. Që ati e pos ka dritë, o, me nuk adhash mos më vjen naj ari, naj arush. Vëshpak, mos mujën e me kryu në ryshe velo. Vëshpak, wood wall. Vesh pak shqipe se s'jem të dit. Ti marrë që ta drun shqipe që i kumlon që tu parës. Krejt që ta drun. Edhe drun po mu i ke shumë me morra. Dhe me thonë me drun mu i vesh drejtare me vendus. Edhe dir. Dhe me thonë që kjo është dira. Dirën po kam qef pi për para. Shpak, qëfar dirë ko tjetër? Që kjo, edhe që kjo. Jo, keqen është. E, mirë. Ta shqipe është mirë, a? Që? Ka qëfar dirë e vogël. Që omër kja dirë sa e vogël, me ullë kryt këto. Ne, se kjo është dirë e malit, shqipe. Dirë e malit po, po shumë e vogël. Që, apështë që po më isha matë mollë, me bon. O vlo, këtu e shqipe është një problem, pasha zotin. Problem mirë se këj vendi jem, ku jem qëtu, është si kodër. E këta objektet po inë në tokë. Por shemëllun duhet qështu me vendos dherën. Amo. Këshyre mërë vlo. Shpak prishe këto. Dishka nuk është në regullë, vlo, mos muj që të push me vendus dishka, pos...
Nuk po muj o vlo me vendosë se kjo është veç për... Veç për... Asë muj që shtu mja bondi që është jo. Pecë po ban. Nuk e dio e shipe shumë, veç pak. A, mëson është veç pak se mdoket... Wood floor. Që mërë wood floori ku ku ka? Qfar muti jam? Që ku ku ka temeli? Amo temelin po duka shipe ashtu kështu me vendos nalt, aden? Se posh nuk po muj ke shipe. Aden? Dhe me thonë posh nuk po muj ke po duka vesh nalt. Aaaa, unë atërë pra, unë e vendosi që që shtu, që që e oj shipe, shikane sa bukur tash e tash bëho drejt me këtë dejren, shikane shipe tash bëho drejt me këtë dejren këshire për shipe qëfar ka bimi, tash këtë senën mujt push me ik që ashtu, që tani këtu shipe, aden e këshyri ma vojnë se që shon, aden këtu pusht push kësaj zbesaj që hin najkush, aden pelojna pro që shtu tjarë gjesëm edhe që ta që i kem tja bojna që shtu besaj që djeri që tu është bëll, aden mas me shku ma tutje. Okej, tar s'kejna mo materiale, a ku ko vlo djeri kur përbojnë ka mon gjesë këtu shumë gotë ku ka be. Po shkojnë e shipe vesh të blejna dishka atje pu është. Kuku, deri ku po bojnë ka... Iku, aj! Qyre pe qa po më bënd dhilp, na pësa e fort. Që është mërë dhilp na kjarën me lujt? Dhilp na kjarën pe lujnë o vlo. Që shojnë mund shme mërë? Dhilp na sonë shtatë që e fuqishme. Po ma lujnë kjarën. Dhe me thonë shipe kjo mapa ka... O, që tu ku ka një watchtower, fire watchtower shipe. Pale qa ko aty adin. Shkojmë të hajmë dyshka se lukëthi është tona... është tona prish. A, qëfar të vëzit mi. Mirë. Dhe me thonë... 70 i kena, a mujna me shit na qatë, okej. Shikane shipe qka për mujna na me shit këto. Për mujshna me shit peshi, që me thonë që për mujshna me nëzone edhe peshi. Pastaj mujna me shit likurën e kaprollet edhe të dhilpnës, edhe fruta për mujshna me shit. Me sa për mujnë shipe me kuptu për mujshna dhe me mjell këto. Ku ka ta më një simulator që për mujshna me mjell, që shipe ku posna edhe flashlight na posna kësi për me i uit edhe paintbrush për me njëros pasta shipe që to e posna blinkerin apo grepin për minzon peshit këto e kena armën edhe plumat e shotgunet pasta shipe që tu i kena athash athash shipe që kena për me mjell që posna për me mjell kësi karota kësi sene. Që këtu pos na ushim për lupët, këtu pos mi lompa për mi shtim brena. Pasta këtu kena kësisene për të kuzhinës, banjo. Ok, atër shqipën e për momente, për kom që e veç me blip buk, me hunger buk. Që ka prulli? A, ajtë se të kalëzëti kër ta marë armen. Ok. Unë e shipe për kam qef juve mjë thonë që se e keni po se qëfar lojë, është e keni po. Më kalëzën e shipe qysh pjo dokët, apo keni qef me vazhdu të e nëreq një shpit mo dhe qysh e po atë aty, edhe tu i mytë këta kaprolla, tu i ashit mishin, pas taj tu i rrit perimet, tu i bon fruta, senet atë atirat, edhe për me i shit, edhe të nëzon peshim. Më kalëzën e shipe qysh pjo dokët, që se bon shumë lojë, ka qëtë video edhe shumë komente, e bëjnë, okej? Atër, kje pritët për juve me vendus. Ka që ka qenë shqipë, like, comment, subscribe, e edhe mirë poshë.